të enjtën është mbajtur konferenca para ofertimit për ankandi solar 100 MW, i cili thuhet se do të siguroj energji elektrike për rreth 20.000 familje. Me këtë rast, Kryeministri Kurti tha se synimi i tyre është krijimi një klime të favorshme për investime. Kosova po ndërmer hapa të guximshëm drejt ndërtimit të një ekonomie të qëndrueshme dhe miqësore, me mjedis duke shfrytzuar fuqinë e energjisë rinovueshme. Si rezultat, ne jemi në rrugën e duhur për një tranzicion të përshpejtuar dhe shumë të nevojshëm të energjisë. Ndërsa, ambasadori amerikan Jeffrey Hovenier tha se ankandi paraqet një hap të rëndësishëm të Kosovës në rrugën drejt integrimit të plot evropian. Ky ankand paraqet një hap të rëndësishëm drejt integrimit të plot evropian të Kosovës, duke ndihmuar për të ecur një hap përpara, për të përmbushur kërkesat dhe standardet e BE-s për energji të ripërtritshme. Më vjen shumë mirë që e shoh që edhe sektori privat është përfshirë, pasi përfshirja e tyre për energji të ripërtritshme është jetike për arritjen e qëllimeve për dekarbonizim. Ministria e Ekonomisë Artan Rizvanoli ka potencuar se po synojnë krijimin e një sektori të mirëfillt energjetik. Ne kemi menduar që të ndërtojmë një sektor të mirëfillt energjetik, që të ketë siguri energjetike e qëndrueshmëri. Burimet e ripërtritshme janë kyçe për pavarësinë energjetike, duke siguruar zhvillimin ekonomik i cili është i rëndësishëm për vendin tonë. Ankandi solar 100 MW është një proces përmes të cilit politikë bërësit blejnë energji elektrike e cila gjenerohet nga burimet e ripërtërishme.